o carta. Në një breg të një lumi, dikur, jetonte një vajz me flok të artë. Oh, sa të bukur e kishte ato flok, sa të artë e kishte. Dhe për ato flok flitnin të gjithë, edhe lumi, edhe qilli, edhe njerëzit. Nuk ka vajzë si ajo, është e mrekullueshme. Flokarta filloi të dëgjoje këto fjalë dhe të besoi. Me ditë të tëra rinte në ujë duke e vështruar fëtyrën dhe flokët e arta të saje që i balabitishin andej këndej. Sa e sa djem e thëritnin dhe donin të shoqëroheshin, por ajo nuk i përfillte. Sa e sa vajzat donin si shoqe të luajnë me të, ajo asë që i shikonte. Sa e sa lule donin të jenë me të, asë që i përfillte, sepse ajo thoshte, çka, unë jam më e bukur se lule bora, se manushatja, se trandafila, se karanfila, se jorgovani, jam më e bukur se të gjitha llojet e luleve. Krejt natyra donte ta sheh, edhe bari i ri që rritej donte atë ta sheh, edhe lumi ndonjëherë dali dhe donte ta sheh. E fjalët për bukurinë e saj e kaluan ruzullin të këso. Njerëzit u dhëtonin prej larkë të shihnin, dhe asë një djalosh nuk kishte kudzin t'ja kërkoje dorën, po u paracit një djalosh me një instrument magjik në krah dhe me një shpatë magjike në brez, i cili u betua se do t'a fitoje zemrën e bashës. Shpata e ti çdo gjë pritte dhe vritte, ndërsa instrumenti i ti magjik me frymën e ti krejt të sëmundjet i hiqte dhe të sëmurët i shëronte. Po të donte ai, mundeshte të bëhej më i forti në tokë, mundeshte të bëhej mbret edhe shumë i pasur, por jo, ai nuk e donte pasuri, ai nuk donte asgjë përveç se të ndihmoje të varfërve dhe të gjindet aty ku duhej. Vazhdimisht ishte atje dhe atë e donin të gjithë. Ai ku gjendej, çdo gjë ndryshonte, tërësisht atmosfera, bëhej më e qetë dhe më e gëzuar. Njerëzit e donin. Me vete mbante një qenë besnik prej të cilit nuk ndahej kur. Dhe derisa e pa flokartë, djali u dashurua shumë në të. U zbeh, ndryshoj. Para njerëzve tha, flokarta do të jetë imja. Këtë e dëgjoj flokarta. Kush është ai që mund të më ketë? Nëse dikush mendon se mund të më ketë, duhet t'i mi plotësoje tri dëshirat e mia. Tha ajo duke menduar me mendje madhësi, se askush nuk mundej t'ja plotësoje dëshirat e saja, dhe askush nuk mundej t'a ketë. Djalë hosh i doli para saj, krenar, ashtu si ishte dhe shumë i bukur, duke ja ledhatuar kokën qenit. Flokart, më trego dëshirën tënde të parë. Flokarta kur e pa u drit nga bukuria e djalit. Ktheu pra ati ku ke ardhur djali mirë. Asë një herë, asë kushtuk mund të më merë. Po si të shkoj moj kur para njerëzve, kam thanë dhe më dëgjua se ti do të jeshe imja. Atëherë, dëshira ime e parë është, ma jep shpatën tënde. Ah, po ti e di se me shpatë unë imbroj të varfërit, nevojtarët, të gjymtit. E ti më do mua si një të dobët dhe të lënduar, ta rinë zemrën tënde.
Po, tha ajo, e di, me krenari të lartë. Njerëzit, dal nga dal, filluan të mblidhen edhe më tepër të shtyhen e të shohin bisedën në mes flokartës dhe djaloshit Trim, djaloshit të tyre që e donin atë shumë. U tmeruan, çto kjo vajzë? Rinin pa zë, po tani kush do t'i mbrojë? Cila është dëshira jote e dytë? I tha plokartës. Shumë je e ashpër, por je edhe shumë e bukur. Nuk di, a do të ta plotësoj. Përse, i tha plokartë, a nuk je i aftë? Po hajde, më trego dëshirën të atë të dytë. Instrumenti ytë, tha vajza. Po ti, a e di se me instrumentin tim ti nuk mundesh të bësh asgjë. Vetëm fryma ime në instrumentin tim i shëron njerëzit dhe u ahjek së mundjet. E di, tha vajza. Atëherë filluan disa të sëmur që ishin aty të qajnë një plak bërtiti. Po, me mua që të të bëhet? Nga në tjetër një nën. Po djalin e kam shumë të sëmur. Një grua filloj të bërtet. Moj e malkuar qoksh. Kështu, plokarta i shihte, i dëgjonte dhe zemra i djaloshit copëtohej për i pritmës së njerëzve aty që ishin të sëmur. Tregom dëshirën e tretë, i tha djali. Dëshiron të adish dëshirën e tretë, po, e dua zemrën e qenit tëndë, nxire dhe ma jep. Atë herë djaloshi u drithi tëri. Po kjo s'pas ka zemrë, as asyje, as mëshirë, as asgjë. O, sa shumë u zhgënjyë, o, sa shumë u mërzite, u dëshprua. E mori qenin, ja ktheu shpinën, asaj, dhe filloj të ecë në për bregun e lumit. A i qenë qenë ka shumë i blefshëm se unë, bërtiti flokarta. Më shumë se bukuria ime. A i nuk e këthente kokën dhe ecte me qenin për para. Filoj të vrapoje vajza pasti. Qeni ja lëpin të këmbët e të zotit. Qeni ti bisnik. Ajo vrapon të pasti. Dhe i bërtite, pengohej, rëdzohej, vraponte. E a i nuk e këthente kokën. Gjithë një ishte një hap para saj. Kështu edhe i zurinata, flokarta e ndiqte kudo në përmale, në përakullnaja, në përshkretira e gurore, duke e lutur djaloshin, bërtiste. Desha vetëm të avënës provë, të ashurin tënde. E a i asë që e dëgjonte, asë që e shikonte. Ajo, prej pendimit bëhej edhe më e bukur, edhe më e të i dukshme. Si një flamuri artë balëbiteshin flokët e saja. Do të ta kthej shpatën, do të ta kthej instrumentin, bërtiste ajo. E ai vetëm e luante me dorë, e qonte duke i mohuar fjalët e saja, dhe ecte dal nga dal ka qielli. Vajza klithi, prit! Si qeni do të të vi pasteje, më falë, më falë. Njaloshi u drith, qëndroj, po pak e luhati zëri i dhimshëm dhe i përvajshëm i vajzës, i flokartës. Por kur e ndjeu afshin e nxehtë të qenit në ftyrën e vetë, vendosmërisht lëvizi kokën dhe eci drejt kaqielli. Por, përsëri e dëgjoj, hapat e flokartës që e ndiqnin.
Në verë, kur koha është e bukur, shikoni në qiell dhe do të shihni. Harkun e bukur të hënës vazhdimisht e ndjek një yll. Prava në shkallë, shëndeti në bal.